Më jepni 100 fjalë pelazge, edhe unë të pranoj pelazishte. Më jepni 100 fjalë. Po 100 fjalë lirë i keni? Shumë pak kemi emrat përveçëm shumë. Mirë se takohemi në një video tjetër me ju ndjekësit e së vërtetës. Kur ka ardhur për shembull në Ballkan Kali, kur ka ardhur grurit gjitha, me këto merret shkenca e sotme. Nuk merret me thashë theme shkencore. Në këtë video dhe me këto fakte që paraqiten në këtë video, shumë për jush do të ngelen me gojë hapur. Shumë për jush që deri dje keni qenë skeptik për vjetërsinë dhe se cila është gjuha shqipe në të vërtetë. Sot, në këtë video do të shihni me sy tuaj se shkenca e historisë dhe gjuhësisë janë thjesht një manipulim i pabesueshëm që të lë me gojë hapur. Dhe në shekullin e 18 deri sot kemi gjuhën e sotme shqipe. Të gjitha të tjerat janë prralla. Pra me fakte konkrete do të shihni se si qëndron e vërteta e cila është bërë kachurrel me gënjeshtër. Sepse gjuha vërtetohet me fjalët e gjuhës, shkenca nuk është dogmë. E dini me se shpjegohet me shkencën e vërtetë, jo me prralla, me thashë theme. Gjuha shqipe, versioni geg dhe gjuha kopte janë e njëjta gjuhë. Kemi të bëjmë me indo-europianen e hershme pelazge që na tregon Aristoteli. Kështu që kushdo që e njeh mirë versionin geg të shqipes mund t'i lexojë shkrimet kopte pa më të voglen vështirësi. E dini me se shpjegohet me shkencën e vërtetë, jo me prralla, me thashë theme. Pelazgët janë një qoftë se ekzistonin, po nuk ekzistojnë, janë një popullsi e cila nuk është indo-europiane. Marrim një pjesë liturgjike nga shkrimi Ati Yn, At-On, që gjendet në Egjipt dhe e krahasojmë me gjuhën gege. Rezultatet janë mbreslënse. Fjalia e gjuhës kopte. Në shqip, jepeni atë e kem një fe. Më jepni 100 fjalë pelazge, edhe unë të pranoj pelazishte. Fjalia tjetër e gjuhës kopte është e njëjtë me atë të shqipes. Maref të bo, en perkan. Mbar të bo, e je i perkan. Perkan është fjala e konturuar, e plotësuar, e përfunduar. E dini me se shpjegohet me shkencën e vërtetë, jo me prralla, me thashë theme. Fjalia tjetër, mare, e je tek me të uru. Sepse gjuha vërtetohet me fjalët e gjuhës. Fjalia tjetër, kopte. Në shqip, ne tankoh a fol. Bibla e para ishte fjala. Më jepni 100 fjalë pelazge, edhe unë të pranoj pelazishte. Fjalia tjetër në shqip, en ni e ti, unë en tan e rau. Fjalë për fjalë përkthyer, unë të ndjej ty dhe unë dhe ne brohorasim. Sepse gjuha vërtetohet me fjalët e gjuhës. Pra ky zotri Pallosh ka tani jo 100 fjalë, por 1 milion fjalë për të na shpjeguar se si kanë kaluar këto 1 milion fjalë në Egjipt nga gjuha shqipe, pa pelazgët, paraardhësit e shqiptarëve. Këtij Palloshit dhe gjithë këtyre akademikëve Pallosh që kanë tallur bythun me gjuhën shqipe deri tani, do t'ju themi tani pastër e bukur shqip apo pelazgjisht. Shkoni e i bëni shurrën të gjithë librave që keni shkruar o të shitur. Më falni, po është pelazgjisht kjo apo shqip? Në rregull?
Gjuha kopte egjiptiane vërteton se është ndikuar nga pellazgjishtja, e ndaj është e njëjtë me dialektin geg. 2. Fakt. Fjalët e gjuhës shqipe që gjenden te kopikja egjiptiane vërtetojnë se gjuha shqipe nuk ka ndryshuar fare për 2350 vjet. Pra, një shqiptar i cili njeh mirë dialektin geg mund të shkojë në Egjipt e të lexojë gjuhën kopte pa asnjë vështirësi. Biles mund të bëj predikim në kishën ortodokse kopte. Pra, çfarë dreqin bëhet këtu? Po si ka mundësi që ekziston albanologjia dhe albanolog gjithandej, dhe nuk gjen asnjë gjë për gjuhën shqipe. Gjen vetëm disa të shitur që gënjejnë pa pikë turpi, se gjuha shqipe ka huazuar mbi 90% të fjalëve nga komshinët imagjinar, që nuk kanë ekzistuar para 200 vjetësh. Po këtu si vete halli tani? Këtu nuk po flasim për fjalë e as për etimologji fjalësh, po flasim për një gjuhë të tërë o njerëz. Si do e emërtojmë këtë tani? A e dini se cila është gjuha kopte? Versioni zyrtar që mund ta gjeni dhe online, kopishtja është gjuhë egjiptiane e folur nga fillimi historik, pra pas Krishtit në Egjiptin romak. Kopishtja mbahet si gjuha pasardhëse e egjiptiane së lashtë dhe daton e shkruar që në shekullin e parë pas Krishtit. Kopishtja u zvendësua nga arabishtja si gjuha kryesore e folur në Egjipt, pas pushtimit mysliman të Egjiptit, dhe u zvendësua nga dalë gjatë shekujve. Kopishtja nuk ka folës antar sot, megjithatë mbetet në përdorim të përditshëm si gjuhë liturgjike e kishës ortodokse kopte dhe e kishës katolike kopte. Risit në gramatik, fonologji dhe fluksi i fjalëve huazuese greke e dallojnë kopishten nga periudhat e mëparshme të gjuhës egjiptiane. Është shkruar me alfabetin kopik, një formë e modifikuar e alfabetit grek me disa shkronja shtesë të huazuara nga shkrimi egjiptian demokrat. Nëse këto nuk merren parasysh se vijnë nga pellazgjishtja apo ilirishtja, atëherë duhet përgjigje për pyetjet, të cilat të lënë me gojë hapur. Po si ka mundësi që në pushtimin romak të Egjiptit fillon të shkruhet shqip në Egjipt? Ç'lidhje ka gjuha e dialekti geg me egjiptianët apo romakët, të cilët kishin pushtuar në atë kohë Egjiptin, sipas versionit zyrtar? Përse nuk shkruajtën latinisht e këta, po shkruajtën shqipen? Po shtreqin tonin shkronjat greke dhe gjuha shqipe në Egjiptin romak. Çudi pra. Po kur kopishtja egjiptiane është gjuhë pasardhëse e egjiptianëve të lashtë, atëherë kush ishte në të vërtetë gjuha e lashtë e egjiptianëve? Kjo të lë dyshim edhe tek pllaka Rosetta, e cila u mor për të deshifruar egjiptianën e lashtë. Gjithashtu viti lë një dyshim të madh. Pra, pyetje pa përgjigje që të lënë me gojë hapur dhe të kuptosh drejt se historia dhe gjuhësia po tallin pyetën me njerëzit. Nëse bëni një kërkim të shpejtë në internet do të gjeni material pa fund se si përndiqen dhe si luftohet akoma gjuha kopte.
pra akoma dhe sot luftohet. Këtu ngelesh pa fjalë, po ç'lidhje ka kristianizmi, ortodoksia e katolicizmi egjiptian, i cilësuar si i pari që përqafoi krishtërimin me dialektin geg? A mundet në një trushplar të ma shpjegoj pak? Zero. Zero sepse askush nuk e di të vërtetën. Pra gjuha shqipe dhe më saktë dialekti geg është kopishtja egjiptiane pra. Giuseppe Catapano, pasi studioi 40 vjet në Egjipt, zori librin e tij, thoti fliste shqip. Pra pas ka patur të drejtë që ka shkruar librin e tij se Perëndia thot ka folur shqip. Pra kemi shumë punë për të bërë, miqtë e mi. Për të nxjerrë të vërtetën në dritë, duhet injoruar pothuajse gjithçka e shkruar nga Akademia Zyrtare. Pra, a shkuan romakët vërtet në Egjipt dhe e pushtuan, apo na tregojnë për radha këta akademikët në për libra? Po, ky fakt se gjuha egjiptiane është fiks dialekti geg, lë për të dyshuar se romakët nuk kishin as në Jeruzalem kur u kryqëzua Krishti, pra të dashur ndjekës të së vërtetës. Thesi i gënjeshtrave sapo është hapur, dhe prej andej do të dalin gënjeshtra të stërmdha dhe të pabesueshme. Për ata që nuk e kuptuan thelbin, po ju them vetëm një fjali. Ky fakt që solla në këtë video dhe që seluan astopi, hedh në kosh të plerave gjithë librat historik të shkruar që nga antikiteti, për historinë që njohim. Mirupafshim në një video tjetër për ju që doni vërtet të vërtetën, dhe jo tetën e vën, që në fakt nuk është një tet, por është një thes gjigant tetash.